Hejnjerë, qako, jam agoni, edhe besoj që prej venit që po e shini këtë video, jam prapë në banjë në Nana Ile, një jetin ven ku e kom bo vedon e parë mas të aksidentit, ku isha për 3 muaj. Edhe, po du me bo që të video 3, që quat ku jam tani pas 3 muajsh. Kështu që kjo video është për me ju tregu pak për abilitimin tëmë, edhe po du me ju tregu edhe ma shumë masanej për muajin mars që po vjen. Kështu që njerë po du me ju të thonë për rehabilitimin tem edhe që ka ku mësu prej këti aksidenti. Nëse për juve që nuk e dini, unë e kom pas aksident para 6 muajve, rafsh para 6 muajve, sot është 29 shkurti, nesër bod një marsin se shkurti nuk i ka 30 dit, veç para 6 muajve me 30 gusht, më ka ndodhë një aksident, ku ku më rrshit prej malit edhe ku më shku të poshtë, rrëth 150-200 metra të poshtë ku më shku, ku ku më pas thymje të shumëta, edhe ju më konë shumë afer, vëdej, kërkush nuk mune me ikë, po anë e përpak ju afrova dit. Ama, fatmirësisht, falë zotit, i shpëtova ati aksidenti, mas pari ati aksidenti që kisha mujt me metë në venë, po më thanej edhe u shërova pa pasoja. Edhe, ku im nejnë kom, për juve që nuk e keni po shkoni direkt ajo videoja, linkun e lënë në description, kështu që kryni krej këto nëse do një me dinë ma shumë për aksidentin të nëse nuk keni po. Mirë po, mas pari po du me ju falenderu krejtve që keni thonë, agon, ishtala shërosh sa ma shpejt, se mas 6 mujve u rehabilitova, u kry aksidentin jemë. Krejt që më kam e tash, është aktiviteti jem sportiv, i cili do të me vazhdu. Mas pare, në atë kohë që, unë e ku me në që zua atë vedo, atëherë ku me për hirtë parë pandimin e kërkujt. Do me thonë, që ajo konë hira jem me parë që ku me për hirtë parë, që ajo konë hira parë, do me thonë, u konë këgja interesant për mu me jetë, mas pare. Edhe tash, prej bifes këtë në nësë në ile, dhe shta veç me jau të regu këtë vedo. Kjo është e të e me parë, ajo është aty është fizioterapeuti që keni parë një foto do ditë më parë, do me thonë që është fizioterapeuti që më ka mësu me ejtë, edhe është një afrë mi jemi, edhe që më ka mësu me ngoj njëti, edhe që kjo është tjera e me parë që kom ejtë, do me thonë që dojnë hapat e mija të para, pandimin e tjetër kujtë, edhe aji veç me ma ndorën për qdo rasë nëse shasë se një shka. Do me thonë që ajo është tjera e me parë, ndërsa hira jam e parë që kom nga është që kjo. Që kjo është hira jam e parë që kom vrapu, edhe u konë kështë interesant, mirë po një cokje palidhe e kena bo. Edhe një sen që deshta me thonë për juve që keni komentu, shumit dhe keni komentu, po më vjen ke që keni plak metalin në shpinë, për juve që doni me ditë plakën tem të metalit, që kjo është plaka jam e metalit. Do me thonë e majnë një plak metalit për të njëtën. Kështu që faktikisht dallimi mes meje dhe teje është që unë jam me mira euro më i vlefshëm se ti. Kështu që ç'kjo është pak a shumë për mua. S'kam mujt me ecë për shkak të mos aktivitetit për 2 muaj që kam qenë në shtrin spital edhe prej kësaj tash u kry. Kjo fazë u kry edhe tash mund ta marr me aktivitet sportiv edhe tash muna me u kësit ka daj dale për me ju marrë me sen, për mu marrë me senet mija të përdeqme që i kumë bëhatë. Para 3 muive, e kumë bo një video që shuhet ku isha për 3 muaj, edhe kumë tregu se krejt aksidentin që më ka ndodhë. Në fakt, kumë tregu që shumë sene, sa që familja jem, kur me e kam pa atë video, familjarët e mi, motrat edhe familjarët e afërm, më kanë thonë, agon, pse kishit atë video, fshie me njerë atë video prej internetit. Ama, unë nuk e kom fshi. Ajo video është halon internet, edhe atë video nuk kom e fshi asë njëherë. A e dini pëse nuk kom e fshi? Nuk kom e fshi për shkak se po du që atë video me pa dikush, edhe me thonë, agon, e kom pa që ka ki përjetu ti, e kom pa që i kon shumë afër vdekjes, për i kësy edhe i bo ma i furtë se që i kon ma përpara. Kështë që po du që ajo video me i shërby dikujt si motivim, me i shërby dikujt si inspirim, edhe po du me i shërby dikujt, po shpresoj dikujt në bot që kur të shahat vedo
me thonë që une nëse dikush u kthy prej vdekjes edhe prapë u bë i fort, atëherë edhe une kam arritë qëllimin tem, çka do që kam. Nuk ka ankesa, do të më konë shumë më i fort se që i jetash. Që është që e kom qi që atë vedo për që ato familjarë, nëse po e shqini që atë vedo që tash, po shpresoj se që tash e keni kuptu pëse e kom qi të atë vedo. Kështu që kjo është që kum pasën e atëherë, edhe që kjo është mendimi jem për atë vedo. Edhe dalimi rreth asaj vedo edhe që saj është ambienti njëjtë, veç dalimi është e që më konë edhe maj hull edhe flëtë. Qa jo, po më nga. Tash që ka ku mësu, është diçka shumë e madhe. Sa një parë, e ku mësu që për fushin e Zotit. Që kjo është sa një parë që e ku mësu. Kështë që matë parë i dora më konë falenderus për të një jetën, për mundësin, se është si me lindë për herë dytë që më konë shumë ofër. Kështë që po du me e cekë fushin e Zotit që qash ofër i më konë vdekjes, sa që nuk mund është me paramenu, i më konë një qime larkë. Edhe prapo ktheva prej vdekjes. Edhe kjo më ka nimu me mësu fuqin e Zotit. Se një dytë që e ku mësu prej këti aksidenti, është që une tash nuk bëj më plane qaq sigurta. Une për para aksidenti ku më bu plane të mëdhoja. Ku më thonë, ka me bu mas pare, ka me bu shku me shku në fakultet. Ka me shku në konvikt Prishtinë. Ku më mënu ma sa i me ndrejt që faqën ma shumë, ku më jo menu me bo projekte dhe edhe të mëllaj magjik, ndodhe aksidente, edhe asë një anë nuk e bona. Kështë që një mësim që e ku më bona, dhe mas pëtu me ja u kalu edhe të jo, mës bëni plane që është sigurta, se plane nuk janë sigurta as pak, plane të shumë letë mundën me dështu ose mës me i kryheq, si në rasin tem, që në fakultet nuk përshkoj, e ku më shtu për një vjetë, edhe nuk jem ka bëj asë një sen që i kom planifiku më herët. Edhe seni i tretë, nëse katër seni kom suk, kështë që seni i tretë është që asë një herë nuk bën me paragjiku dikën. Mëse paragjikën i kur kërkën që është njëri dopt. Unë e para aksidentit, jem kon një djallë 67 kg, shumë edhe që ta shkëm edhe ma pak, që për e shenim, këni komentu një shimë vjeta, këni thonë, agon për i zajft të koke. Vagon për i dopt të koke, po i dopt jëmë se s'ku mongër një muj. Për qëtash, kur më se parajgjikoni një person, që e shëni që duke t'i hol e seme, kur më se parajgjikoni me i thonë për i dopt të koka që kë. Si qaj njeri më nuk më konë ma i forti që kini me mujnë me paramenu. Kur flasën me disa shokë që ushtrojnë fitness e jënë muskulloz, kur ja kom kalzu që ka kom kalu one prej këti aksidenti, pësojnë zdi që shke dëru, zdi që shke arrit me i kry krejto. Kështë që kur mos e para që kanë një person që është i dopt ose nuk ka fushi heq, edhe seni i katërt edhe në ashtë seni ma i rëndësishëm që e ku mësu për i këti aksidenti, është që mësoni me i bërësu senet që e kini qëtash. Une para aksidenti, kur më ka ndodhë aksidenti s'ku mujt me ec një muj e gjysë, a dy muj s'ku mujt me ec, përshkak se në fakt prej aksidentit s'ku me ecë 3-4 muj, po masi që kom dalë prej spitalin, një muj e gjysë, 2 muj nuk kom ecë. Edhe qatë shumë e kom blersu ecën sa që se kini idin, sa e rëndësishme është ecëja, edhe vish paramenojeni një person invalid, që është një person që s'munët me ecë heqë. Ata e vlerësojnë ecën edhe ma shumë se one, kështu që vlerësojnë senet që a i kini qëtash, se janë ka shumë begati, shikimi, folja, me folë, se dhe në dy mujë së më folë, shumë sene kini begati që asë nuk i vreni, kështu që jeni falenderus për që ato begati shumë. Kështu që kjo është që apëdu me thonë, edhe për shpresoj se kam ju një mudi që kam. Kështu që kjo ke videoja që këmë dasht me qitë, që kjo është vlogo që këmë dasht me qitë, tash është 6 muaj mas aksidentit, kështu që përshpresoj se ju ka inspiru juve, shumë përshpresoj që ju ka inspiru, edhe i keni mësu mësimet e mija që i kum përjetu. Kështu që qka që është për kitë javë, ta shko me vazhdu në Mars, Mars keni me pas qaq shumë video, keni me pas video, një rrëth 20 video janë që kanë me dojnë në Mars, keni me pas qëto senim, keni me pas shpërblime letrash,
kom e dojt për hirtë parë, keni me pas shpjegime, performanca, keni me pas që si vloksa, keni me pas gjithë shka. Kështu që ke Mars, komu konë shumë i fuqishëm, për që ata ndjekin ishit Mars, se ka video plët, bilet, në videot që kam me dojt për një vjetorin e faqes, për një javë, kam me dojt 7 video, që mi bjen qëto video për qëto ditë. Kështu që kjo është për kitë javë, edhe shihemi nesër që është një martë e martë, e martja magjike, kështu shihemi martën magjike me një performancë. Edhe prej nënës Naile, po ju them mirëpafshim juve edhe.